Liderët në vend duhet të tregojnë pjekuri politike që sa më shpejt të përfundoj kriza politike, deklaroi Eurokomesari për zgjerim dhe fshinësi të mirë Johannes Hahn pas takimit që pati dje me liderët e të gjitha partive parlamentare. Ai u bëri thirrje liderëve që të fokusohen në punë konkrete dhe të sjellin vendimin më të mirë për të gjithë qytetarët. Me sa duket do të duhet kohë, ata duhet të negociojnë dhe duhet të sjellin vendim për interes të vendit dhe qytetarëve, perspektivave evropiane dhe të fokusohen në punën konkrete për shtetin dhe perspektivat evropiane. Unioni Evropian do të bëjë gjithçka që t'i ndihmojë drejtuesve të vendit. Pas takimit me Hahn, kryetari i LSDM-s tha se po nxiton që sa më shpejt t'i mbledhë në shkrimet, që të formohet qeveria dhe të zbatohen reforma të cilat duhet të kenë efektin e vet tek secili qytetar. Unë thash nëse doli diçka nga ky takim me Zotin Hahn, është ajo se duhet të përshpejtohen më përgatitjet për formimin e qeverisë, sepse edhe qytetarët edhe Unioni Evropian po presin aksion. Presin që qeveria e ardhshme të fillojë menjëherë me reformat, të cilat do t'i ndjejë secili qytetar. Me Eurokomesaren u takua edhe kryetari i VMRO Dopomenes Nikola Gruevski, por ai nuk u prononcua pas takimit e as nuk lejoi të xhirohen sekuenca nga ky takim. E derisa LSDM po shpejton që të mbledhë në shkrimet, kryetari i BDI Sali Ahmeti thot se më e rëndësishme është cilësia e jo shpejtësia. A është më e rëndësishme të merret një vendim i drejtë apo të marrim një vendim të shpejtuar dhe të bëjmë aksident? Në Belgjik 2 vite ka zgjat. Po ne nuk jemi Belgjik dhe unë nuk them 2 vite të zgjas kjo situat, po nuk është situat pas zgjidhje, por zgjidhja duhet të jetë drejt dhe e mirë. BDI pret dokument zyrtar nga LSDM me premtime që e pranon platformën e më pas do t'jap në shkrimet që Zoran Zaev ta merë mandatin. Për dallim nga BDI, Lëvizja Besa është e gatshme që me njëherë t'jep në shkrimet LSDM-s që kjo e fundit ta merë mandatin, por kur të vije koha për formimin e qeverisë, atëherë kjo parti do të shpalos kushtet. Ne jemi të gatshëm që t'i japim në shkrimet që lideri opozitës të merë mandatin, por sa i përket formimit të qeverisë, ajo është proces tjetër, edhe për atë duhet të bisedohet. Nëse diçka në ato bisedime është kundër principeve tona, sigurisht që nuk do të jemi pjesë e qeverisë. Edhe LRPDSH është e qëndrimit se duhet të formohet sa më shpejt qeveri. Kryetari i kësaj partie, Ziadin Sela, tha se zgjedhjet e parakoshme nuk janë opsion, por pjesë e qeverisë nuk mund të bëhen personat që janë nën hetim. Edhe pse janë bashkuar në një deklaratë të përbashkët, Alianca për Shqiptarët nuk është e informuar se si po ecën procesi i bisedimeve mes BDI-së dhe LSDM-s. Fatkeqësisht problemi ka ngjecur ke thirrja e tryezës së partive politike, unë jam deklaruar publikisht lidhje me këtë çështje. Kam pritur deri tash që ta thras Lëvizja Besa takimin e radhës, unë kam bërë edhe një takim në lidhje me këtë temë. Kam shkuar në selinë e Lëvizës Besa dhe kam kërkuar kryetarit Kasami që ta thirrë tryezën e bisedive të partive politike shqiptare në mënyrë që të informohemi edhe për rrjedhin e bisedimeve të deri tanishme. Edhe nga Alianca për Shqiptarët janë të gatshëm që t'i japin në shkrimet që Zaev ta merë mandatin, mirë për nuk janë të gatshëm që të bëjnë asnjë kompromis lidhur me deklaratën e përbashkët të partive parlamentare shqiptare.